Shqiptarët janë njerëz të pashëm, fisnik e kurajoz, por ata kanë një prirje për vetvrasje. Çka të bën të dridhesh për këtë racë që mund të shuhej, nëse cilësit e tyre gjenetike e produktive nuk do të balancionin mërzin apo dhimbjen e tjetuarit? Një shqiptar që kam njohur gjatë qëndrimit në Bruxelles ma ka lënë mbresa të paharrueshme dhe të sakta për një kom që bashkë me skocezët me siguri janë ndoshta popujt më të vjetër të Evropës. Ky shqiptar kishte një mikesh angleze që e bënte të vuante, siç bëjnë të vuajin nga dashuria ata që i prakasin një elitë të shoqërisë njerëzore. Vajza, bukuriesë cilës binte aq shumë në sy, që çdo burrë dashuronte atë marrëzisht, e mashtroi mikun tim, si edhe ata që e donin aq shumë atë, pra edhe mua, që për një kohë të gjatë lëkundesha midis ndjenjës së miqësisë dhe dëshirës. Modi, kështu quhej, dhe ishte vajzë paturpshme, nga ata njerëz që ata i ka trajtuar keq dhe i ka bërë me shpirt të vrarë zemër të thyer, dhe që nuk mund të arrijë pa e admiruar. E kalon të jetë nësaj ashtu e gjveshu në apartamentin e miku tim shqiptar dhe kura i dilte rëmuja plakoste në banesën e ti. A nuk bënte pjesë edhe kjo vajzë në shoqërinë njerëzore? Ajo nuk fliste asnjë lloj gjuhe, por një dialekt hibrid, një përzierje të anglishtes dhe frëngjishtes me trajta të gjuhës belge dhe gjermane. Një filolog do ta kishte adhuruar atë, ndërsa një linguist i gramatikës do ta kishte urryer me gjithë bukurinë e saj. Ajo ishte me origjinë angleze, nga jati, një oficer mizor, i dënuar me vdekje në Indi për trajtimin e keq që u kishte bërë indigjenëve. Ndërsa nëna e saj ishte një malteze. Një ditë miku im shqiptar më tha: "Dua të ik nga kjo botë. Nesër do ta vras veten." Unë i njihja mirë zakonet e shqiptarëve dhe e kuptova se këto nuk ishin fjalë të thëna kot. Ai do të vritej sepse këtë kishte deklaruar tashmë, e kishte thënë. Të nesërmen, në saj të miqësisë dhe pranisime që nuk e lash për asnjë çast vetëm, shqiptari nuk u vra, por vetë ai gjeti një ilaç për vuajtjen e tij. "Kjo grua," më tha ai, "nuk është as pak gruaja ime. Është e vërtet që e dua, por kjo dashuri, nëse do martohesha me të, do më shkatërronte." "Nuk e kuptoi," klitha. "Sqego më qartë." Ai buzëqeshi dhe vazhdoi: "Popujt e Ballkanit dhe banorët e maleve në breg të Adriatikut dikur i rrëmbenin femrat dhe ky zakon jeton edhe sot në krahina të ndryshme. Realisht ne nuk na përket vetë se gruaja që marrim dhe që nënshtrojmë atë. Pa rrëmbim nuk ka martesë të lumtur. Unë erdha rrotull kësaj vajze, por ishte ajo që më bëri për vete. Ajo është e lirë dhe unë dua të rifitoj lirin time." "Po si?" e pyet ai çuditur. "Duke rrëmbyer," më thaj, me një qetësi dhe fisnikri imponuese. Ditë të mpasme, shqiptari dhe unë u nisëm për udhëtim. Ai më çoi në Gjermani dhe për shumë kohë duke i shqetësuar. Unë e respektoja dhimbjen e tij dhe pa menduar më për idenë e rrëmbimit, gëzohesha në qetësi për vajzën e harruar tashmë, Modin, e cila e kishte dëshpëruar atë gjerë në vdekje. Një mëngjes, shqiptari më tregoi një vajzë të re, e cila me një partiturë ndore ecte në krah të guvernantes saj. Një hizmetjar i veshur mirë, me rrobat e një shërbëtori fisnik, i ndiqte 10 hapa pas tyre. Vajza mund të ishte 17 vjeç. Dy pistaleca i binin mbi shpinë. Kjo vajzë një patrici kolonjez, duke i shumë gëzuar, jo si të ishte në Prusi, por në qytetin e mbretërive të magjishme. "Ndiqim nga pas," më tha me njëherë shqiptari. A i nisi të vraponte, kaloi hysmeqarin dhe kur arriti pran vajzë së re, duke i hedhur krahun rreth trupit e ngriti duke vrapuar bashkë me të. Shumë i shqetësuar vrapova pas gjurmëve të miku tim. Nuk vështroja as pak prapa meje, por pa dyshim, hysmeqari dhe guvernantja të tromaksur e kishin humbur pusullën dhe as një kujtoheshin të thërrisnin për ndim. Kaluam para kishës dhe arritëm stacionin e trenit. Vajza e joshur nga paraqitja burrore e rrëmbyesit saj qeshte e ngazëllyer në thellësi të vetvetes, dhe kur ne ishim në vagonin e trenit që po nisej drejt kufirit, në Erbestal, shqiptari e puthi çmendurisht atë vajzë, e cila ishte nënshtruar si e fejuara me përgjëruar e botës. I shkëputa këto rreshta nga poeti i shquar francez Guillaume Apollinaire. Është dedikimi i tij për mikun dhe bashkosin shqiptar, Faj Konica. Kjo vlen edhe për shqiptarët e tjerë. Konica nuk është i vetmi pinjoll, apo përfaqësues i vetmi aristokracisë shqiptare. Edhe ata që ndalen te kjo figurë dhe bëjnë vlerësime, duhet theksuar se qëndroi në të njëjtën lartësi. Gjergjfishte e cilësonte gjykatësi me eleganti letërsisë shqiptare. Autori i lahutës malësisë kishte shpirt fin dhe kulturë të gjerë.
kurse Fanoli e Çmonte Konicën nga pikpamja patriotike, kur e quante nga kampionet më të mëdhenj të independencës kombëtare dhe kryekalorësin e gjuhës shqipe. Ndryshe gjykon Vangjel Nirvana, përpiqja të krijoj një balans kur shkruan figurë vegane, që natyre kishte pajisur me virtytet më të mëdha, por edhe me tmetat më të mëdha. Ndoshta Nirvana kujton qëndrimin absurd të Konicës me rastin e vdekjes së patriotit të madh Luigi Gurakuqi, apo shvlerësimi që i bëri poezisën Ajn Frashëri. Në këtë linjë mendimi është edhe Arshipipa kur thotë të tjerë dhanë punën, a i dha tonin, ndërsa Qerim Panariti e quan një kryqëtar të vetmuar. Intelektuali dhe njeriu rrallë ndodhë të jenë në harmoni, por kjo s'ndodhë vetëm të shqiptarë, ndoshta kjo është natyre racës njerëzore. Vesi vishet me shkëlqimin e virtytit, duke zhveshur këtë të fundit pak nga pak. Edhe poeti i shquar francez Apollinaire ka shumë gjëra të përbashkëta me Konicën. Edhe ai njihet me një grua të re, personaliteti i cilës se tërhoqi dhe ma gjepsi si rrallëherë. Ajo ishte plot ndjenja, e lehtë, e shpenguar, e ashpër, fëminore, e ndjeshme, e nevrike, si të thuash disi e çuditshme dhe originale. Ata njihen nga afër e shpejt me shtyrë shpërthen një pasion i papërmbajtur në një aventurë të pashembur. Për 7 ditë ai njohu tek ajo një volupte të rrallë, një erotizëm delikat të njëkohësisht violent. Ajo quhej Luse, pra Apollinaire gjithmonë e quajti e vogla ime, Lu. Lu shkurtimisht i emrit Luiza, një dashuri që zgjati gjatë gjithë jetës tij. Ai dedikoi një libër të mrekullueshëm me poezi, të njohur në gjithë botën. Apollinaire ishte ndër poeti dhe shpiksi më avangard të themi epokës që jetoi, i artit naiv, i artit negër, i fovizmit, i kubizmit me Pablo Picasso gjithashtu. Ai që zëdhënësi i modernizmit në poezi dhe lajmtari hershëm i surrealizmit. Po mirë, si mendoni ju? Cili vlerësim duhet konsideruar, a i tjerve për shqiptarët apo i shqiptarëve për veten e tyre? Njeri u ka disa pamje, ndryshe shfaqet brenda oborrit të shtëpisë dhe ndryshe jashti. Tjetër pamje shfaq në marrëdhënie me tjerët, kryesisht me tuaj, është pikërisht qëndrimi dhe sjellja e tyre që ua ka imponuar këtë shkallë vlerësimit të huajve. Kjo s'do të thotë se gjithë shqiptarët janë dëmirët e botës dhe të kikinjt e vetes. Kjo s'mund të jetë kategorike. Për shembull, Pajroni provoi mikpritjen shqiptare dhe njohu virtytet e racës tonë, ndryshe s'do shkruan të mendjenjë adhurimi. Sipas tij, shqiptarët me kostumet e tyre bëjnë peisazhin më të mrekullueshëm në botë. Shqiptarët janë raca njerëzore me bukur që ekziston, trima më të fortë se kështjellat e tyre. Femra shqiptare vetëm njëri t'ia fal trupin dhe zemrën. Edhe Eriksoni, misionari dikur shumë amerikan, flet me dorë në zemër. Nuk ka popull më shpirt mirë më të sjellshëm në Evropë se shqiptarët. Ata përbëjnë një element të fuqishëm burrërie, mblidhen me besnikërinë më të madhe dhe japin jetën për fjalën e dhënë. Nuk di nëse Eriksoni ka thënë në vendin dhe kohën e duhur këtë fjalë, sepse shqiptarët s'janë shpërblyer asnjëherë për shpirtin dhe sjelljen e tyre. Për shembull, ti një jugor s'na tha një fjalë të mirë asnjëherë, sepse shqiptarët me armë të vetme burrërinë dhe shpirtin luftarak u ruajtën për 1000 vjet dhe arritën të mbijetojnë. Kur ngritja greke e shekullit 19 që shptoi Greqinë nga zgjedha turke, që vepri shqiptarëve, kështu u shprehur Pallmieri dhe grekët e dinë shumë mirë këtë gjë. Hugvili bashkëpunoi me fqinjë ta në pashallëkun e Aninës, por detyrohet të thotë të vërtetën që ka parë dhe jetuar, aq kosa që ndroi aty. Sipas tij, shqiptarët që mund të quhen shit të perandorisë së lindjes janë plot entuziazëm për atë dheun e tyre dhe për të flasin vetëm me superlativ. Nuk janë dajnë kur syt maleve të pirit, bajnë mend mirë pavarësinë që gëzonin. Po për dhimbjet e shqiptarëve, pse kanë heshtur? Ato janë të pamata dhe të pakrasueshme. Lamartini e pranon një gjë të tillë. Nuk ka pend as penel që mund të shpresë sakrificën heroike të banorëve të Shqipërisë në luftrat që kanë bërë kohëve të fundit, më shumë se askush tjetër për shlirimin e Greqisë. Ky kom e ky popull nuk merret në përkom. Kjo është toka e heronjve të gjitha kohrave. Po merri aty gjeti Akilit, grekët Aleksandrin e Madh, turqit Skënderbeun. Njerës këta të së njëjtës rras, të së njëjti djakët të njëjtës gjini, e vërteta është se vazhdojnë të na marrin në përkom, të na pengojnë udhën e përparimit, të na vonojnë si popull e si kom, të na mbajnë të ndare të përçarë.